Në një përpjekje për të qetësuar disi situatën, presidenti rus Vladimir Putin ka pranuar propozimin e Angela Merkel për të ngritur një grup kontakti për Ukrainën. Lajmi u konfirmua pas bisedës telefonike që presidenti rus pati me kancelarin gjermane. Megjithatë, kjo lëvizje duket një farsë, pasi Rusia ka zgjeruar edhe më tej kontrollin, duke pushtuar de facto të gjithë territorin e Krimes. Raportet më të fundit flasin për mijëra trupa dhe anije luftarake ruse të lokalizuara në Sevastopol. Ndërkohë, grupi i 7 vendeve më të industrializuara të botës ka thënë se do të pezulloj pjesëmarrjen në samitin ndërkombëtar G8 që do të organizojë Rusia në qershor. Partneret e Rusisë dënojnë pushtimin ushtarak të Moskës në Ukrainë dhe janë në përpjekje diplomatike për të shmangur një përshkallëzim të krizës. Edhe ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian pritet të mblidhen sot në një sesion të jashtëzakonshëm në Bruksel. Lëvizja vjen në një kohë kur ushtria ruse vazhdon të forcojë kontrollin e saj në gatishullin e Krimes. Kryeministri i përkohshëm i Ukrainës deklaroi dje se Rusia i ka shpallur luftë Ukrainës dhe urdhëron mobilizimin e forcave ushtarake. Deri tani, presidenti Putin ka sfituar thirrjet e Perëndimit për të tërhequr trupat. Ai insiston se Rusia ka të drejtë të mbrojë interesat e saj dhe të shtetasve rus që jetojnë në Krime dhe kudo tjetër në Ukrainë.